arsye se pse ndodhin këto kjo kokë dhëmbja, sigurisht është një derisa të adaptohet pak trupi. Ditë e para është më e zakonshme se sa ditët e fundit Ramazanit, mirë po mundet më ndodhë për arsye të mungesës të kafeinës, që shumë shpesh njerëzit të cilët janë mësuar me pi kafen mëngjes, ju dhem koka mandej se nuk e pin kafen gjatë Ramazanit, po edhe mundet më qenë për shkak të mënyrës se çu ushqehen, për shembull nëse ka sasi të lartë të sheqerit, gjatë syfyret, atëherë kjo mundet më qenë në një ngritjes sheqerit në gjak spari, po ma ndi edhe një ullje pak matë madhe, që në jep një farë ulljet energjis edhe si rjedhoj asoj mundemi me pas edhe kohë gdhembje. Pra ndaj ato që kisha, i kisha evitu, po që është po thuj se pa mundun me evitu komplet, ato e kuptoj mirë, po që kishtë qenë mirë me u balancu me një famnyre, jënë këto ushqimet me shumë, shumë të përpunume, me shumë yndyrë, me shumë kryp, si që jam për shambull brumnat, okej, një sasi e vogël, ose një ose dy herë një avë, është e pranushme, mirë po jo qdo ditë, mandej ushqimet e shumë të përpunume, si që jam për shambull hamburgerat, pizzat, që përmbojnë sasi të lartë të yndyrës edhe të kripës, kishtë me qenë mirë me u evitu, edhe pra për them, këto sasit e lartë atë ëmbëlsirave. Në përgjithësi, unë nuk kam, filozofia jem nuk është me qenë shumë kufizuse në planet ushqimit, as jashtë Ramazanit, po sidomos jo gjatë Ramazanit. Kështu që nuk është që nuk lejohëm, veç është mirë me u evitu që me undi ma mirë. Zakonisht, domethënë, preferohet në basë studimeve që gjatë një dite, do më thonë, duhet të konsumojmë 2 litra ujë ose më tepër. Edhe gjatë muajit Ramazanit, ne, si kurse këtë pjesën e menaxhimit, do më thonë, konsumimit, mundohemi ose në syfyr, ose në iftar, do më thonë, pim një ko, edhe mas andaj nuk është që e bojmë një farë rutine, si thush, si duhet ta menaxhojmë, ose si e përballon trupin një farë forme këtë mungesën e ujit. Pikrisht, mungesën e ujit, si që përmenda, e përballon duke e ulur hormonet, cilat ndikojnë në lirimin e ujit me anturinës. Mirë po, të njëjtin sen dhe bënë edhe kur konsumojmë shumë ujë. Do me thonë, momentin që konsumojmë shumë ujë, ne kemi me urinu ma shpeshët edhe si rjedhoja asaj ujë nuk kam e qëndru shumë gjatë në trupin tonë. Nuk është kjo që nuk duhet me konsumu shumë ujë, mirë po është mirë të faktën gjdo 3-4 orë me i konsumu 2 ose 3 gota ujë. Do me thonë, mos me bus asit të mdojat ujit për me një herë, mirë po me qenë pak ma sistematike. Do me thonë, fillohet diku me 2 gota ujë me një herë në iftar, ndoshta edhe gjatë iftarit konsumohet ndoj lloj lëngu ose ujit, mirë po e kemi në traditë që pas iftarit konsumojmë qaj ose diçka tillë që me një farë mënyrë edhe ajo na jep një hidratem. Kështu që çdo 3-4 orë, 2 ose 3 gota ujë kishte me qenë ideale, edhe e njëjta vlen edhe për syfër. Po duke marrë parasysh që këtu mundet me u konsumu edhe ushqimet që janë përmbajtje kanë ujë, për shembull frutat edhe perimet, trangulli, perimet e gjelbërta, domatja, do të thonë në përgjithësi frutat edhe perimet janë ato që kanë në përbërje ujë edhe mundet me ndihmu me u hidratu më mirë.